Arja e cila është vënë në prang nga ditën e sotme së bashku me dy persona të tjerë nga struktura e posaçme antikorrupsion. Ka të bëjë me një rast korrupsioni dhe akuzat që janë ngritur nga SPAK, i cili në gjithë këtë muaj punë është rasti i parë që pra në një farë mënyrë kanë dëshkuar një gjyqtare brenda radhave të drejtësisë. Detajet mbi këtë personazh të njohur të drejtësisë na i përcjellën një komunikim të drejtpërdrejt telefonik kolegu Elton Qyno. Elton, përshëndetje. Kush është Moza Mangjeka dhe mbi gjitha cilat janë detajet në lidhje edhe me personat e tjerë të cilët kanë bërë pra skemën e rrëshfetit? Elton, më dëgjon? Do të presim vetëm pak çaste, ne kemi raportuar para pak minutash në fakt në një transmetim të drejtë për drejtë se lidhur me arrestimin e gjyqtarit të apelit në Korçë, Mimoza Mangjeka Cara nga SPAK, mes të arrestuarve është edhe avokati Skënder Demiraj. Ky i fundit ka qenë ish prokuror dhe drejtues në apelin në Tiranë dhe disa vite më parë. Demiraj është babai i Arbër Demiraj që mbeti i vrarë në masakrën e shkaktuar në Tiranë. Ndërsa në komunikim të drejtë për drejtë do të tentojmë sërish kolegun Elton Qyno. Elton, përshëndetje, më dëgjon? Përshëndetje. Detajet e fundit, po. Si që bëtë dhe ju me dje, bëtë fjallë për disa arrestime të kërë nga prokurorie e posaçme SPAK ditën e sotme, bëtë fjallë për arrestim në një gjyqtare cila ishte komanduar nga gjykata e apelit në Durrës, në gjykatën e apelit në Korçë, e cila ishte ngarkuar për të shqyrtuar disa çështje gjyqësore në këtë gjykatë, për shkak edhe të mungesës të gjyqtarëve si pasojë e shkarkimeve nga Komisionit i Kualifikimit, apo si që njohim ndryshe vetingu. Bëhet fjalë për arrestimin e bashkësortit të kësaj gjyqtare, pikërisht Arben Cara, i cili shpeshherë është konsideruar dhe si militant i Partisë Demokratike në vend, dhe bëhet fjalë edhe për arrestimin e avokati i cili quhet Skënder Demiraj. Duhet të them që Skënder Demiraj ka qenë një ish prokuror në prokurinë e Tiranës dhe më pas në prokurinë e apelit në Tiranë dhe më të më ka kaluar si avokat në krye qytet. Por që duhet të them se Skënder Demiraj është baba i Arbër Demiraj i cili ka mbetur i vrarë për si pasojë e masakrës të shkaktuar nga Kostandin Gjovani në Tiranë. Djali i aktores. Djali i aktores Luiza Gjovani. Djali e ndodhë të pikërisht në rrugën e Elbasanit afër ambasadës amerikane. Dhe Kim Kri është një nga personat e arrestuar i cili rezulton edhe i përfolur për sa i përket masakrës në një gjarje së ndodhur në krye qytet. Deri në të momente bëhet fjalë për ndryshimin e një masës sigurimi nga arrest në burg në lënën e Nejton Balit për të lënë i lirë në mbim një garantie pasurore që ende nuk dhjetë tash masa e përtaktuar për që ndirët në vazhdim sigurisht që të zbarë në vendimin gjyqësore se si personet se sa ka dhe në garanti pasurore me qëllim ndryshimin e masë sigurisë, por që ajo që tash më bëhet e ditur është fakti se janë paguar në ndorë rreth 6.000 euro për të bërë të gjithë në makinacion me qëllim ndryshimin e masë sigurisë për të person të arrestuar e cilë akuzoshe për dhenje dhe kalim të palishën të kutiri. Mirë, faleminderit Elton Qyno për detajet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë, eksa ne në këto momente pra do të vijojmë të flasim për të tjera informacion.